se vajzat që ndahen nga vëllezrit veshaj kthehen në Catwoman. Catwoman është gruaja mace, dashuria e jetës së Batman, e cila përjeton shumë histori për shkak të marrëdhënies dashuri-urrejtje. Madje ajo është kthyer dhe në një anti-heroin, edhe pse shumë luftarake. Deri më këtu është gjithçka në rregull, por dilema jon është fakti pse të gjitha vajzat që ndahen nga vëllezrit veshaj kthehen në Catwoman. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E para e nisi Aleksia Peleshi, e cila pas ndarjes nga Romeo bëri tatuazh Catwoman, ndërsa Beatrix Ramosaj ka realizuar klipin e këngës së saj më të fundit e veshur si një Catwoman. Pse vajzat kthehen kështu pasi ndahen nga vëllezrit? Kjo është një pikpyetje e madhe, edhe pse ndoshta ata nuk e din kuptimin e plot ose mendojnë që janë luftarake, edhe pse dyshoj që as ato vetë nuk e din pse e kanë bërë këtë gjë.